إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فلندريمت إتكون الله جل شانه وجل جلاله أت أفلندرويم وتن بريتي فالي أذن ديم كركويم برشنديت لفداتت dhe selamet qofshim i mësuesin ton pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mbi shokët e tij, familjen e tij dhe mbi të gjithë ata që i ndjekin dhe ecën në rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Falënderimet tekon Allahut xhelleshanuhu, i cili për robërit e tij ka lehtësuar adhurime edhe ibadete në mënyrë që ata të ngriten shpirtërisht dhe të gradohen tek Zoti xhelleshjaluhu. Frënd, salavatet dhe selamet janë për pejgamberin alaihi salatu wassalam, i cili ka qenë njeriu edhe robi më i devotshëm i Allahut madhreshëm, i cili ka bërë ibadet gjatë tën jetës së tij, edhe pse mëkatet edhe gjunahet i ka pas të falta, ato që kanë kalu edhe ato që vinë mrapa. Kër është pyet për këtë, ka thonë: a nuk do të, a mos të jem rob falëndërues ndaj Allahut te bareke ve teala. Muaji i Ramazanit është muaji i namazit, muaji i teravive, muaji të cilin Zoti xhella xhelaluhu e ka ditë e tij i ka ndriçuar. Natët e tij janë zbukuruar me namaz, me teravi edhe me punë të mira, ndërsa ditët e tij janë të ndriçuar, janë të zbukuruar me agjerim, me sinqeritet, përkushtim edhe ndorzim ndaj Zotit xhella xhelaluhu. Obligueshmëria e namazit është vazhdimisht edhe gjithherë. Gjithherë robi e ka obligim, edhe e ka farz, e ka detyrë që ta fal namazin edhe ti lutet, ti bie në sejdë, ti dorëzohet krijuesit e tij të madhreshëm, Zotit xhella xhelaluhu. Mirpo ky obligim, ky detyrim, ky vajib apo farz përforcohet edhe ma tepër në muajnë e Ramazanit, kur po ashtu vlen theksohet edhe ashtë më rëndësi me dit gjithë vlazit besimtar se namazi në Ramazan e ka vlerën më të madhe. Namazin ato dit begaqme edhe të bukra, tëmla edhe të qishme e ka pozitet më të madhe edhe ashtë me vlerë më të madhe tek Zoti xhella xhelaluhu. Allahu azza wa jall i ka lavdru besimtarët të cilët e falin namazin, i ka lavdru ata të cilët i bien sejdë dhe i përulen ati, ata të cilët e prishin gjumin e ti për me fal namazin, e prishin gjumin e ti e tyne, e prishin rahatin e tyre për me dal para Zoti xhella xhelaluhu, të pastrum me fizikisht edhe të pastruar shpirtërisht për dal me kryu një adhurim të madh edhe një obligim të madh. Zoti xhella xhelaluhu i ka lavdru ata në Kur'anin Kerim me fjalët e tij duke thënë: kanu qalile min al-layli ma yahja'un, ata kanë qenë pak që kanë fjet prej natës, pak kanë pushu gjatë natës, o bil ashari hum yastaghfirun, edhe natët i kanë kalu me ibadet, natët e Ramazanit i kanë kalu me ibadet, i kanë kalu me adhurim, i kanë kalu me namaz, i kanë kalu me teravi, e nuk ka begati më të madhe se sa falja e namazit natës, se sa falja e teravive. Prej dobive edhe të mirave që i ka namazi të ravive, që i ka edhe namazin përgjësi në Ramazan, është në një se namazi e inatës apo të ravit, si që njëhet në popull,
i falin gjunahet e ati muje edhe falin gjunahet që i kanë kalu. Thët për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, men sa me Ramadane, imanen wa ihtisaben, gufira lehu ma të kadem min dhembihi, aj i cili, men ka me Ramadane, aj i cili e fal në Ramazan, dhe thët, aj i cili falet në Ramazan, imanen wa ihtisaben, me besim, edhe bindjen Zotin Gjella Gjelaluhu, edhe wahtisaben duke logarish për blim, edhe sevapet e Zoti, gufira lehu me të këdëmi min dhembihi, atijen fal më katët edhe gjunahët që i ka kalu, edhe gjunahët që i ka bo. Dobija e dytë e namazit të taravive, apo e namazit natës, edhe namazit përgjësin këtë muj, për arsysë dobija namazit është vazhdimisht edhe gjithherë, mirë po në Ramazani veqohet me taravi, Ramazani veqohet me namaz natës, thët për nga meri sallallahu aleyhi vësillem, transmitohet se ka arë një rritë për nga meri aleyhi sallam edhe i ka thonë, ja Rasulullah, ka thonë, oj dërgumi Zotit, ka thonë era ejte, ka thonë asheh, nëse e dëshmëj shahadetin, e dëshmoj se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet pos Allahut, edhe ti i dërguam edhe rob i ti, e fali namazin, i fali pesku namaz, e jap zekatin, e agjiroj Ramazanin, edhe shkoj në haxh, do të thonë agjiroj Ramazanin edhe fal na gjatë Ramazanit, ka thonë prej unë ka thonë prej cilit grup, edhe në cilën radh, edhe karavan të njerëzve hy, ka thonë ente mine shuheda i u siddiqin, ose ka thonë ente mine siddiqin e u shuheda, ka thonë ti je prej të sinqirtëve, ti je prej të dëvashmëve, ti je prej atyne që jo kanë dhënë besën Zotë Gjellë Gjelaluhu, edhe je prej shahidave. Dobija e tretë edhe fundit, unë që i kam përmledh, edhe pse dobit e namazit në Ramazan janë shumë, dobit e taravive janë shumëta, dobit e namazit natës janë të panumërta, edhe janë shumë, është se transmitohet se një shok i Omerit, radiallahu anhu, në kohën e ti kishte dal, transmiton thot se kishte dal Aliu dhe kishte thon, i kishte pa gjamiat, e mbushuna me gjemat, edhe kandilat e dhezuna në erësirën e natës dhe kishte thon, o Omer, Zoti të ndryshuat varin tëndë, ashtu si që i ke ndryshuar gjamit me duke ledzu Kur'anin Kerimin, duke ledzu fjalin e Zoti Gjellë Gjelaluhu, ndritën gjamijat, ndritën besimtarët, shëndrit e gjithë bota me namaz edhe përkushtim dhe Allahut të bareke o ta'ala. Dobija po ashtu është se namazi në Ramazan është shërim për trupin, është shërim edhe për shpirtin. Thët për nga meri sallallahu aleyhi wasallam me një hadith, aleikum thët bi qiyami lejl, thët keni kujdes, rune namazin e natës, rune namazin në Ramazan, fe innehu debu salihin e qablekum, për arsye se thët namazi është tradita zakoni i atyne që kanë kalu para jush, wa qurbatun ila Allah, është afrim të Zotit Gjellë Gjelaluhu, o min hatun anil ithm, është që të ndalën nga gjunahi, të shlyn tjirat mëkate, edhe është që e largon, a e largon edhe e hik e smundjen nga trupi, edhe e hik atë nga shpirti, lusë Zotin Gjellë Gjelaluhu, që të nabëj për atyre që e falim namazin këtë mujtë begachëm, e falim namazin e taravive, e falim namazin e natës, duke lut atë vazhdimisht, kriusin ton që duke lut kriusin e gjithësis Gjellë Gjelaluhu, që të nabën për atyre që jemi të falun, të nabën për i të liruarve nga zjarri, të nabën për atyre që vazhdimisht edhe në gjdo ku e përmenim ate, lëzotin që të na e pranaj agjerimin ton, të na e pranaj vepra tona të mira, o selamu alaikum, o rahmetullahi, o barakatuh.